Nga Xhamia Muradia në Vlorë, ju urojmë që këtë Ramazan të bëhemi më të mirë dhe të afrohemi më shumë me Allahun Xheleshenuhu. Në këtë udhtim të jetës, të mbushur me sprova dhe vështirësi, ndonjëherë të gjendur përballë edhe të papriturave të jetës, të lutemi o Zot mos na lër vetëm. Unë kam nevojë për Zotin tim dhe për çdo lloj brenge dhe mërzitje i mbështetem të madhit Zot. Allahu im, shpresoj në mëshirën tënde, mos më lër vetëm në veten time, mi rregullo të gjitha punët. Allahu është falës dhe mëshirues. Sa herë do ta kërkojmë atë, ne do ta gjejmë falës dhe bujar të madh. Allah, robi yt jam dhe nevojë për dashurinë tënde kam. Lutuni Zotit në këtë muaj të bekuar, padyshim ai do t'ju përgjigjet. Allahu është falës dhe bujar, prandaj lutuni atij për çdo nevojë. Muslimanët besojnë në një Zot të vetëm, krijues dhe mbrojtës i universit. E përderisa gjithçka është në mbushtetin e tij, njeriu gjithnjë ka nevojë për Zotin.